Sigurimi i një mjedisi të sigurt, të qetë dhe mikpritës për nxënësit, mësuesit dhe komunitetin, është detyra e një oficeri sigurie në shkollë. Valbona Biba është ndër të parat oficere sigurie që operon në gjimnazin Alex Buda në Laprak. Ajo na rrëfen se dita e saj nis herët, duke monitoruar ardhjen e nxënësve në shkollë, vëzhgimin e tyre në pushimet mesorve, pushimin e gjatë deri në momentin që ato largohen nga shkolla. Në çdo moment që unë shoh grumbullime të nxënësve, qoftë dy apo më shumë persona, një përdorim të fjalorit jo etik me njëri tjetrin, një ngritje tonit të zërit, unë bajnë ndërhyre të me një hershme e raportoj të këmësusi kujdestar të këshërbimi psikosocial të drejtoria shkollës. Nëse këtë problem nuk arrim të zgjidhim brenda këtyre halkave, unë njoftoj së PZ-n që mbulon shkollën tonë. Dhe nëse përsëri problemi nuk zgjidhet i kalon komisariatit numër 3. Ka raste që edhe pse i ka kalu komisariatit, ku e drejta jo nuk është ma që ta trajtojmë rastin, ne në shkollë e mbajmë në mbikëqyrje. Çdo gjë ndodh në shkollë, për cilat tek prindërit në kohë reale. Për mua roli i parë që duhet të ketë një drejtori shkolle është komunikimi i vazhdueshëm me prindin. Neve na duhet të bashkëpunojmë së bashku. Nëse nxënësi në fjalë paraqet një problem, ne njoftojmë prindin. Paketa e sigurisë në shkolla e prezentuar një vit më parë është ajo në të cilën bazohet puna e oficerit të sigurisë. Nuk lejohet duke filluar që nga shkrepse, nga çakmaku, nga thika, çdo lloj arme e ftoft, doreza apo gjithçka tjetër jo bajtë të ditur që janë të ndalume. Dhe unë them, nëse rastet e tilla ndodhin në shkollën tonë, unë jam detyruar që të njoftoj policinë për kontroll. Por a ka të drejtë oficeri i sigurisë të bëjë kontrolle fizike të nxënësve? Oficeri i sigurisë nuk bën kontrole fizike, vetëm në raste emergjente, i autorizuar nga drejtori institucionit ku ti je oficer. Oficeri i sigurisë vepron në një distancë deri 50 metrë në vijë ajrore. Pra, 50 metrë unë kam të drejtë të ndërhyj dhe të raportoj nëse shoh një rast konflikti, një rast dhuna apo gjithçka tjetër që mund të ndodhë jashtë telave të shkollës. Roja është përgjegjës për perimetrin e sigurisë së shkollës. Gjithë mësuesët e kanë urdhër të prerë në moment që dyshojnë që do nisi diçka apo një gjë, sa do vogël të jetë, të na njoftojnë dhe gjithë merremi me të. Për drejtoreshën e gjimnazit Alex Buda, situata duhen paraprirë dhe zgjidhur që në fazat e para. Ajo ka krijuar një hartë sociale mbi bazën e së cilës një dhe prioritizon problemet e nxënësve të saj. Ne identifikojmë nxënësit me dy prindë të vdekur, me një prindë të vdekur, nxënësit me ndihmë ekonomike, nxënësit me aftësi ndryshe, nxënës të rom egjiptian, nxënës përsëritës, nxënës me tendencë mungesa shumë, nxënës me tendencë të duhanit e tjerë. Në bazë të kategorive ne kemi planet e punës për secilën kategori dhe merremi shumë me këta nxënës. Nga ana tjetër, një grafik ku një mësues ka në ngarkim monitorimin e tre klasave është një tjetër formë për të mbajtur rregull dhe garantuar sigurinë e nxënësve në një mjedis shkolle.